Mirë mbrëma, dhe mirë se keni ardhur. Unë sonte du të këndoj për ju në gjuhën arbëresh dhe në dialektin abruces. Dhe ndoshta nuk do të kuptoni atë që do të këndoj, por besoj se gjuha e muzikës dhe gjuha e emocioneve janë universale dhe mbërrin në katër cepat e botës pa shpjegim dhe në mënyrë spontane. Pjesa e dytë abruceze i dedikohet Enrico Melocit, maestros dhe miku tim të ngusht, i cili me shumë dëshirë dhe papërtes, që nga festivali i kaluar vjen këtu në Shqipëri, të më shoqëroi në mënyrë stoike në këtë aventurë të mrekullueshme që quhet Festivali i Këngës. Le t'ja lëm vendin muzikës. Prego, maestro. Dil te finestra se duat sol. Dëgjo më mirë, më sa sa të du. Yeah.
Faleminderit. Thank you.